të propozim? Po, tani më dihet që ne kemi potencuar dhe në disa media tjera lokale, shkaku i mos votimit të kryetarit ose nën kryetarit të komuniteteve që i përket partive pakic që janë në komunën tonë, dhije si pasoje një deklaratë të kryetarit të LDK-s i cili në media e ka publikuar një deklaratë ku thot që levizia vetë vendosje i obligohet ose është borxhlin ndaj JGP-s, partisë JGP. Ne nuk kemi ndonjë, nuk kemi kundër në fakt ndonjë individi në veçanti apo subjekti politik, mirë po dëshirojmë ta potencojmë edhe pek qytetarët e sharrit se nuk i obligohemi apo nuk jemi borx ndonjë subjekti politik. E qartë, por, zoti Halimi, sa do të zgjas atëherë kjo blokadë dhe kur është e mundshme që të i kalohet e gjithë kjo situatë? Tani më dihet që në kuvendin komunal të Dragashit, levizia vetëvendosje prezentohet me 4 ulëse, ose me 4 delegat. Dhe nuk është levizia vetëvendosje ajo e cila përmban peng këtë votim. Atër kushtë të partia tjetër që është në opozitë është partia e demokratike e Kosovës. Dhe me thonë, ju nuk e pas keni problemin vetëm me vetë vendosjen, por po thoni që problemi që ndronë edhe tek partia demokratike e Kosovës, apo jo? Pa tjetër, sepse ne i posedojmë vetëm 4 numër. Atëherë, si mendoni që duhet të zgjidhet kjo situatë që më në fund dhe të përfundoni dhe të zgjidhet në kryetari nga radhët e komuniteteve? Po si që thatë edhe më herët, këto janë vetëm borxhje politike. Dhe ne nuk mundemi që t'i plotësojmë borxhet e dikujt tjetër duke votuar. Po e qartë kjo çfarë thoni, po a ka zgjidhje për gjithë këtë situatë, apo çfarë pritet të ndodhë, sepse po e kuptojmë që nuk keni borxhe. Po tjetër që ka zgjidhje, mirë po këtë zgjidhje është obliguar partia në pushtet që ta bëjë. E qartë. Fillimisht për këtë ne. E qartë, fillimisht, zoti Halimi, keni pasur një marveshje bashkëpunimi me LDK-n dhe cilat ishin faktikisht arsyet që quan deri në prishin e kësaj marveshje. Po, në realitet, një kishim një marveshje, dhe më thonë, para një koalicion para zgjedhor, në balutash është fjala, mirë po,